E kemi fillu që në vogli punën e dorës, me motrat, me nanën, domethënë e kemi si traditë familjare. Punojmë çdo gjë, madje unë punoj edhe në kompleks dhe rrobaqepësinë, përveç kësaj. Çfarëdo lloj pune i baj, me makinën, Kurse me dorë punojmë këto në kohën kur unë bëj pushim. Në kohën kur jam në makinë, bëj punime tjera. Veshje kalamash, porta, perde, mbulesa divanësh, guverta, të ndryshme. Edhe tezgjahun i kemi fut në lojë si familje të gjitha, sepse përderisa dim pse mos e bajmë. Përpara, nanat tona na vinshin me detyrim të punojmë, sepse nuk të merr burri, thoshte mos bësh punëdore. Na i mësonte me zor me fjalë, edhe të mos doje, do... Megjithëse ne kishim pak si traditë, po ka që nana vetë, domethënë fëmin, gjithmonë e fuste për punë e dorës, që t'ishte ballhap ke krushqia. Sepse femra aty ruhesh, ke tezgjahu, ke gjilpëra, ke shtiza, ashtu ka qenë përpara, tani të rejat nuk po punojnë, po neve mundohemi që t'ja japim fëmijëve. Kjo është e vështirë, sepse është galeri, është punë shumë e randë. Nuk mund të thush që hajt se e qepa, e thot, hajde se të vrava, kur i thonë.